Si pas punojnësve të doganës o Muriqanit, emigrantët që jetojnë dhe punojnë në Itali dhe Gjermani, janë kthyer rreth datave 20 deri në 25 gusht, duke pasur një fluks të lartë. Por në 2-3 ditët e fundit, vërejet një ullje ndjeshme personave që duan të lënë vëndin tonë për mes kësaj pike kufitare. Deri më tani nuk ka pasur asnjë pengesë apo mas të shtuar, shtetësit kanë lëvizur lirshëm si nga pala shqiptare dhe ajo malezeze, për të eliminuar rrallën është punuar me procedurë të përshpejtuar deri në 4 sportele. Gjatë 24 orëve të shkuara kanë dalë nga Muriqani 1.643 shtetas shqiptar edhe 5.173 shtetas të huaj. Po ashtu kanë hyrë 764 shtetas shqiptar edhe 2.902 shtetas të huaj. Masat shtrënguese hynë në fuqi në datën 6 shtator.